Të nderuar shikues, përshëndetje, mirë se erdhët në studion e Hapur. Tema e edicionit të radhës është ofrimi i shërbimeve për fëmijët me aftësi të kufizuara. Do të flasim për qasjen e arsim cilësor për fëmijët me aftësi të kufizuara, pastaj qasjen e shëndetësi, infrastruktura rrugore për karrocat dhe të tjera që ndërlidhen me ofrimin e shërbimeve cilësore për fëmijët me aftësi të kufizuara. Me mua në studio është Bleda Balia nga Save the Children. Mirë se erdhe, Bleta. Mirë se u gjeta. Atëherë, Bleta, fillimisht e keni bërë një dokumentar pikërisht për ofrimin e shërbimeve për fëmijët me aftësi të kufizuara. Propozoj që ta ndjekim atë pjesë, është diku rreth 10 minuta, dhe pastaj të kthehemi diskutojmë për këtë çështje. Gjithsesi. Atëherë, regjia, ju lutem. Isha e lumtur edhe pa ty, se zemrën time ke ndërhy. Ti u largove sa për mbilësi, prezenca jote do më mbyt. Unë këto vi që 6 vit ose 7 nuk jem shumë i sigurt, se nuk halën kur në ke vetë din edhe orta sa i vogël e marrë, që ja kalzën edhe orta, kalzën e orta, ti që unë po ta kaloj. Qysh ke kalu rrugës? Me kanë kjo orë tjetër, a e kon veç me mamin o kon edhe dikush tjetër? Edhe kjo? Elmedina Betyqi. Me 14 ngusht i bën 9 vjetë. Shumë konë me njerëz, nuk konë shishnu në hesh me njerëz. Ka pos shumë frikë jo ka pos. Bravo. E pja dyrën. Unë tuni e pruna këtu qiken, kur e pruna tani këtu, këjtë më foli, dhe këtu, krejtë të foli të shumë mirë, të ma jekë, të më qëtësu kështu, të më foli qëtësi teve që para, edhe në qësë, këtë që që t'jënë qështu, tani këtu shumë shqilen me neve mirë, vëllaj, faleminderit për ty në shumë. Jana Bajrami, 12 vjeçar. Me nonën e në vije, me shoqet, edhe nona kus me shtyje edhe këtu një mojnë, ka pak, kajtë një mojnë. Kam qef me mësu edhe me mësu me shoqet, edhe kam qef me kalu mirë në shkollë, pëlqen shumë. Elmedina më duke se është kështu, është e mirë, është e sinqertë, se ardhja jo më përqaf. Qendra jonë ka arrit një bashkëpunim të mirë me komunitetin. Ne kemi arrit të identifikojmë pothuajse të gjithë fëmijët që kanë nevojë. Një numër i madh i tyre ka arrit të jetë përfituesi shërbimeve në kuadër të qendrës sonë. Shërbimet kanë ndikuar jashtëzakonisht në masë të madhe që përfshirja e fëmijëve në shoqëri të jetë e kënaqshme. Mirë po mbetet për të dëshiruar më tepër. Tani vetëm nuk po diskutohet përfshirja e fëmijëve në shkollë, po tani jemi në situatë kur po diskutojmë lidhur me cilësinë e edukimit të fëmijëve me aftësi të kufizuara.
Se për këtë bashkëpunimit në Save-it na kena përkraje prej vitit 2011 që kena të vazhdueshme deri më tashti, janë i vetë një donator që na përkrajin në ofrimin e shërbime për mbrojtjen dhe promovimin e të drejtave të fëmijëve. Kemi qenë me një hapësinë, kena ofruar shumë shërbime dhe që kanë qenë nevojshme me një hapësinë diku 48 metra katrore dhe jo adekuate përshtatshme edhe për neve si staf, po edhe për prindërit edhe fëmijët që kanë marrë shërbime në qendër. Për ne tash ky objekt i ri është tamam që na plotëson nevojat e personave me aftësi të kufizuara, nevojat e familjarëve dhe prindërve dhe fëmijëve me aftësi të kufizuara. Shoqëria jonë për shkak të problemeve që i ka pas, për shkak të kalumës, ka dështuar me kry obligimet e veta. Tani jemi në rrugë të mirë me rikuperu atë kohë që ka humbur dikur, edhe në vetëdijsimin e shoqënisë, po edhe në aftësimin e çdo elementi që ka të bëjë me jetën këtë punë. Ju thash, dikur janë ndërtuar shumë shkolla, por nuk ka pas qasje. Tani jemi në periudhën në cilën ne duhet të adoptojmë gjitha këto objekte, trotuaret, gjithë çka kemi ndërtuar, që të jenë të përshtatshme edhe për personat me aftësi të kufizuara. Urime i qëshori, dita e fëmijëve. Ne jemi sot lumtur se kemi bë hapjen apo përurimin e këtij objekti. Edhe besojmë fuqishëm që ndaj të gjithë përfituesit e këtij projekti, po edhe politikbërësit, edhe qeveria komunale do të angazhohen më shumë në monitorimin e shërbimeve apo aktiviteteve që zhvillohen në këtë objekt. Projekti i jonë ka 2 qëllime, domethënë ka qenë qëllimi ndërtimi i këtij objekti, po qëllimi kryesor është ofrimi i përkrahjes profesionale apo ngritja e kapaciteteve profesionale të stafit që do të punojë në këtë objekt. Kam 8 fëmijë, kam 6 djemë, 2 gojza me Floriane, që ka ma vogla është. Gojza ma mira, ma vogla. Për kushte, disi kushtet, jo normale e për, ama mirë. Mirë. Që tash me hapjen e hendikosi 3, kanë ndryshu, se u konë shumë shtirë, u konë hapësirë e vogël, u konë. Tash të jenë atë knaqën. Shumë, me punëtoret, me krejta, jenë atë knaqën shumë. Në fëmijë jenë atë knaqën, mas të tepër që jenë knaqë, që u qelën dikosi i ri, ju falenderoj shumë nga zemra për punën e juve që e keni bëhe. Kom najt në okupator në boks, të më thonë në aparat, kom najt në doke 6 muja, ose një javë të koti 6-7 muja. Nuk jam i sigurt, do më thonë një met pa oksigen dhe për lindës që me qështë, do më thonë me patarica. Punën e paletshme që kanë bërë stafi e ndikusit, për mua dhe për fëmijët të tjerë zakonisht, jam ndjerë shumë i knaqë mendimin e tëre. Që shtoj ma e lumtur jam si pesho qiken, që s'po më po probleme, po më vjenë në shkollë këto mirë për mësojnë, edhe unë, tani edhe ma mirë po mirë me to. Projekti shërbimet e bazuara në komunitet për fëmijët me aftësi të kufizuar, i cili po implementohet në partneritet në Save the Children, ka mundësuar që këto shërbimet të zgjerohen në kuadër të qendrës së ndikosit, të jenë multidisciplinare dhe të mbështesin fëmijët dhe familjet që ndikojnë të lehtësojnë procesin e zhvillimit të fëmijëve me aftësi të kufizuar. Unë e kom falenderu Save the Children, e falenderoj edhe një herë, është një bashkëpunim i jashtëzakonshëm. Shpresoj që do të bashkëpunojmë edhe në të ardhmen. Puna më e vogël ka përfunduar me ndërtimin e objektit, puna më dhe tash fillon, domethënë
aty ku Save the Children njihet që do t'jep për kraj edhe më të madhe. Po, unë e ta që s'mu as me gjitha së futbol, edhe pëse mu ma shumë pëlqenë si me konë si gjyqtoj në veshë për shemull. Ka mundër edhe për mu bukumtare. Atër jemi këthyre sërish, ndoqëm dokumentarin Bleta, e pamë si ishte, si është në Kosovë shërbimi i ofrimeve për fëmijët me aftësi të kufizuara. Si qëndrojmë? Atëre duke pas parasysh mungesën e shërbimeve në vendin tonë për fëmijët me aftësi të kufizuara, Save the Children ka hartuar dhe me thonë një projekt i cili do të shërbej si model për ofrimin e shërbimeve cilësore për fëmijët me aftësi të kufizuara, sepse në përgjithësi shërbimet nuk janë të integruara dhe mungojnë dhe me thonë shërbimet cilësore. Ne e kemi ofruar këtë model si në fakt Save the Children ka bashkëpunuar edhe me shtete tjera dhe në mënyrë rajonale kemi arritur të përpilojmë dhe të ofrojmë për të gjitha shtetet ku jemi duke punuar këtë model që në të ardhmen institucionet të kenë mundësi që ta modifikojnë dhe të vazhdojnë në ofrimin e shërbimeve për fëmijë me aftësi të kufizuara. Me cilat institucione bashkëpunon në këtë drejtim? Ku t'ja keni dhënë këtë projekt dhe çka përfshin projekti konkretisht? Në fakt Save the Children punon në partneritet me organizata lokale. Në këtë rast ne kemi punuar së bashku me Hendikosin, me 2 qendra ku është implementuar ky projekt në Ferizaj dhe në Gjakov. Ndërsa kemi bashkëpunuar me komunat, në të 2 komunat, me institucionet lokale. Kemi pas në Gjakov përkrahjen për shembull të komunës në ndërtimin e objektit siç e pamë edhe në dokumentar, një objekt të ri i cili përmbush të gjitha standardet për ofrimin e shërbimeve për fëmijë me aftësi të kufizuara. Po ashtu në Ferizaj, do me thonë kemi bashkëpunim shumë të mirë. Mirë po, deri tani kemi punu vetëm me Hendikosin dhe këto shërbime janë ofruar bashkëpunim me Hendikosin dhe Save the Children. Tash në të ardhmen po shohim që komunat e marrin përsipër financimin e këtyre shërbimeve. Atëherë Bleta, si qëndrojmë me procesin e edukimit, me procesin arsimor? Sa i kushtojmë rëndësi edukimit dhe arsimimit të fëmijëve me aftësi të kufizuara? Sa japim rëndësinë neve në Kosovë? Sa keni arrit ju të kapni nga këto informatat? Save the Children është në Kosovë që nga viti 1999 dhe vazhdimisht ka punuar në fushën e arsimit dhe në fushën e realizimit të drejtave të fëmijëve. Në këtë rast edhe ne kemi punuar shumë në mënyrë që arsimi të jetë inkluziv dhe të përfshihen edhe fëmijët me aftësi të kufizuara. Normalisht që ka shumë punë për të bërë sepse është hasen vështirësi të shumta, duke filluar nga barierat fizike që fëmijët me aftësi të kufizuara hasin, do me thonë qasja në shkollë, pastaj mësimi individualizuar, shpeshherë mësimdhënësit nuk janë të trajnuar për të punuar me fëmijë me aftësi të kufizuara, e dim që klasat janë të stërngarkuara dhe kjo bën që edhe arsimi, do me thonë në një farë mënyrë të mohohet për fëmijët me aftësi të kufizuara, shpeshherë ose cilësia të mos jetë ajo që do të duhej të ishte. Sa i mësojmë fëmijët e tjerë që t'i pranojmë fëmijët me aftësi të kufizuara në mënyrë normale si fëmijët e tjerë, duke mos i tallur dhe duke mos i stigmatizuar vetëm se janë ndryshe nga të tjerët? Po besoj që është bërë një punë e mirë në këtë drejtim dhe po shihen ndryshime pozitive. Ne së bashku me të gjitha organizata tjera kemi punuar mjaft shumë në ngritjen e vetdijes së popullatës për të pranuar fëmijët me aftësi të kufizuar, për të ofruar të drejtat e barabarta, edhe në shkolla është punuar mjaft shumë. Kështu që unë në përgjithësi e shoh një qasje më pozitive nga fëmijët e tjerë. Mundohen e pam edhe në dokumentar, domethënë që ka ndihmës për fëmijët dhe i pranojnë, edhe nga tereni kemi domethënë informata që fëmijët i pranojnë shumë mirë. Normalisht që ka hapësira dhe ka, domethënë, ende punë, varet domethënë shumë edhe të rriturit se si qasin, në mënyrë që si edukojnë fëmijët dhe si qasin. Sepse para disa kohësh kemi diskutuar, ndoshta edhe një herë
Para disa kohë lexova një shkrim të një vajze që kishte shkruar për një vajzë me sindrom Down, se si ajo kishte trajtohet në rrugë, jo në shkollë. Ajo ishte moshës së mitur, por kishte trajtohet shumë nga të tjerët. Në këtë kontekst e pata që edhe në këto raste kush kujdeset për këta fëmijë kur nuk janë në shkollë? Patjetër, në rastet kur fëmijët nuk janë në shkollë, kryesisht janë prindrit ata që kujdesen, sepse po e dim që domethënë ka mungesë të madhe të shërbimeve shtetërore për fëmijët me aftësi të kufizuara, kështu që ka shumë raste që fëmijët nuk arrin as të ndjekin mësimin apo të marrin shërbime, qoftë për shkak gjendjes tyre fizike që janë pa lëvizshëm dhe nuk kanë mundësi, qoftë për shkak kushteve, mundësive që i ofrohen transportit. Domethënë në përgjithësi ekziston ende një situatë e cila ka nevojë domethënë për përmirësim në mënyrë që fëmijët të përfitojnë nga shërbimet. Dërgat si qëndrojmë me kushtet për qasje në shëndetësi, në kushtet të barabarta për fëmijët me aftësi të kufizuara? A kanë qasje të barabarta këta fëmijë dhe shërbime adekuate? Atëherë ne kemi provuar që të ofrojmë një qasje të integruar, sepse domethënë fëmijët marrin për shembull vetëm arsimin, por nuk i kanë edhe ndoshta shërbime tjera. Kështu që qëllimi jonë me këtë projekt ka qenë që të ofrojmë 7 lloje shërbimeve, duke përfshi këshillimin me psikologën. Pra kemi psikolog në qendër, kemi edukatore cila ndihmon fëmijët që të regjistrohen në shkollë para përgatit, pastaj u ndihmon gjatë procesit mësimor, sepse ka nevojë për mbështetje pak më të madhe që të kenë domethënë rezultate më të mira në shkolla. Në të njëjtën kohë kemi hapur një që është domethënë shërbim i ri, është biblioteka e lodrave, ku fëmijët përpos që vinë dhe punojnë dhe përmes lodrave arrin të zhvillojnë shkaftsitë e tyre, mund që këto lodra dhe t'i huazojnë në shtëpi për familje që nuk kanë mundësi ndoshta të kenë shumë materiale të cilat ndihmojnë zhvillimin e aspekteve të ndryshme të fëmijët, mund t'i huazojnë në qendra. Pastaj është punëtori i terrenit, i cili bën identifikimin e fëmijëve që apo marrin shërbime. Në këtë rast, domethënë, është një urë ndërlidhëse me institucione shëndetësore, sepse fëmijët referohen, nëse prindrit nuk kanë njohuri çfarë shërbime mund të merr fëmia, atëherë përmes qendrës ata referohen te institucione shëndetësore, te qendrat e mjekësisë familjare. Megjithatë, në shumë raste, domethënë hasim edhe në barriera fizike, për shembull fizioterapeuti, i cili është një shërbim shumë i rëndësishëm për fëmijët me aftësi të kufizuara, është në katin e dytë dhe nuk ka lift. Dhe kjo është automatikisht domethënë barrierë që fëmia nuk arrin të merr atë shërbim. Kështu që ne jemi duke punuar në mënyrë që të facilitojmë edhe marrjen e shërbimeve tjera për këta fëmijë. Do të që të kenë qasje të barabartë, që të kenë mundësi ata spaku nëse kanë nevojë për një fiziatër ose dhe psikologu ose një këshilltar tjetër, se mbaret nga problemet me të cilat ballafaqohen, sfidat me të cilat ballafaqohet ai fëmijë, po dhe prindi. Atëherë nga regjia nëse kemi mundësi tani të lidhemi me nuk e kemi drejtonin ende në Ferizaj, shumë mirë. Atëherë çka duhet të bëhet më shumë edhe nga institucionet dhe ky projekti juaj është vetëm në Ferizaj dhe në Gjakov apo do të zgjerohen edhe në komuna të tjera, që të kemi këto shërbime edhe në komuna të tjera sepse ka fëmijë të cilat kanë nevojë për këto shërbime? Patjetër, numri i fëmijëve është shumë i madh dhe ajo çka ne po ofrojmë sigurisht që nuk mund t'i arritë gjithë fëmijët. Çësia jonë është që të ofrojmë modele domethënë për institucione dhe ky është një model që ne kemi ofruar qoftë për institucione, qoftë për organizata tjera. Dhe tani jemi duke punuar edhe në dokumentimin e tij, ku dikush që dëshiron të ofrojë shërbim atëherë mund ta ketë si model dhe të di paraprakisht se cilat janë hapat që duhet të ndërmiren për të ofruar shërbime cilësore për fëmijë me aftësi të kufizuara. Kështu që fillimisht kemi arrit vetëm në këto 2 komuna që të implementojmë këtë projekt dhe presim që në të ardhmen ndoshta në bashkëpunim me institucionet të zgjerohet tutje. A keni tentuar të kontaktoni edhe komunat e tjera, se thatë që ata do të bartin shpenzimet, për shembull të kontaktoni spaku për ato barierat fizike që i ceke më herët, për shembull të kenë qasje të barabartë në shkolla, në për shërbime shëndetësore dhe në institucionet e tjera ku personat me aftësi të kufizuara që janë me karrocë kanë nevojë të barten. Ne pam rastin në dokumentare vajza ku thotë që në shkollë i ndihmon prindi, por edhe fëmijët, shokët dhe shoqët e klasës. Gjithsesi, domethënë ne punojmë në të gjitha drejtimet, edhe në avokem, edhe në lobim, edhe në ofrim të shërbimeve direkte, kështu që kemi takime të vazhdueshme, aktivitete të vazhdueshme të cilat kanë për qëllim që të zvoglohen këto barriera dhe të ofrohet një qasje barabartë për të gjithë fëmijët. Shumica e shkollave tash kanë filluar domethënë të kenë një
infrastrukturë më të mirë po ende ka mjaft shkolla që për shembull për një ramë të vogël ose diçka shumë bazike mungon dhe fëmijët ndoshta nuk kanë mundësi ose ju duhet mbështetje shtesë për të arritur që të vijojnë mësimin. Do të flasim edhe për çështjet e tjera, por tani do të lidhemi me kolegun tonë, drejtor Ramadani, i cili është në Ferizaj. Ai do të zhvillojë intervistë atje me Arbër Ademin nga Hendikosi. Atëherë përshëndetje drejton dhe linja për ty. Po, përshëndetje nga qyteti i Ferizajt, pra gjendemi në shoqatën Hendikos këtu në Ferizaj dhe do të flasim me menaxherin Arbër Ademi rreth aktiviteteve për të shënuar ditën ndërkombëtare të personave me aftësi të kufizuar. Arbër, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, mirë se keni ardhur. Atëherë, për sot janë paraparë disa aktivitete për të shënuar ditën ndërkombëtare të personave me aftësi të kufizuar. Çka mund të na thuani në këtë? Po, realisht sot është dita ndërkombëtare e aftësisë kufizuar. Në Ferizaj Hendikosi ka planifikuar javën e aftësisë kufizuar, në të cilën do të zhvillohen shumë aktivitete, qëllimi i të cilave është mobilizimi dhe ndërgjegjësimi i qytetarëve Ferizajës për rolin dhe rëndësinë që kanë personat me aftësi të kufizuar. Kuadri kësaj jave do të organizohen shumë aktivitete, do fillohet me një tryezë në cilën do të marrin pjesë të gjithë aktorët që kanë interes dhe që kanë ndikim në çështjen e aftësisë kufizuar. Do të organizohet një aktivitet socializues ku do të informojmë edhe qytetarët e tjerë përmes disa lojrave, disa puzzle që janë dhe do të shpërndajmë disa broshura. Ndërkaq pas dite do të kemi edhe një ekspozitë e cila është me punime të persona me aftësi kufizuar. Ndërkaq gjatë javës do të realizohen edhe disa debate me femrat, pjesë të cilat janë edhe femrat me aftësi kufizuara, dhe do të kemi gjithashtu një pritje nga kryetari i komunës së Ferizajt, ku në kuadër kësaj mikpritje do të kemi edhe një nënshkrim memorandumi për bashkëpunimin të ardhshëm mes komunës edhe Arbër, keni zgjedhur një moto shoqëri për të gjithë. Pse pikërisht kjo moto? Po, moto shoqëri për të gjithë është ideja që t'ju tregojmë të gjithëve se personat me aftësi kufizuar nuk janë ndarës nga shoqëria, por ato janë të gatshëm, janë edhe kanë mundësi edhe fizike edhe të tjera që mund të arrijnë, mund të bëjnë punë të ndryshme. Ne kemi shumë shembuj të mirë, sidomos edhe në qendrën tonë ku personat me aftësi kufizuar ose të rinj janë aktive dhe kanë ide shumë interesante, cilat mund të inkorporohen direkt në shoqërinë tonë. Nuk dëshirojmë ato të jenë të veçuar, por të jenë të zbashku me gjithë qytetarët tjerë se këtë që ne ndjemi. Arbër, sa do thotë shoqëria Ferizajse por edhe kosovare do thotë i mirëpret personat me aftësi të kufizuar, do thotë cili është roli dhe cili është ndikimi ndaj tyre? Krahasuar me vitet e mëparshme, mirë pas luftës, tani ne kemi një rezultat më të mirë, për arsye që stigma ndaj personave me aftësi kufizuar ka filluar të hiqet. Ne fatkeqësisht kemi pas probleme kur vetë prindërit janë munduar të fshehin anëtarët e familjes vet, edhe në këtë mënyrë kanë pësuar më shumë të direkt persona me aftësi kufizuar, sepse me afrimin e shërbimeve të cilat i ofrojmë edhe Hendikosi, këto persona me aftësi kufizuar kanë filluar të kenë sukses në gjitha aspektet e jetës. Andaj u mendoj që ta shoqëria jonë ka filluar të kuptojë më mirë. Kjo ndoshta falë edhe punës gjithë shoqatave të cilat mirë me këtë çështje, dhe tani shoqëria jonë i pranon më mirë. Nuk shihen personat edhe nuk bën të shihen personat si kufizuar si lëmosh, për arsye që ato janë pjesë e jonja, ato janë pjesë e shoqërisë tonë dhe mund të japin kontribut shumë të madh në gjitha fushat e jetës. Të premten, do thotë këtë të premte, Kuvendi Komunal i Ferizajt ka miratuar strategjinë rreth personave me aftësi të kufizuar. Çka mund thuani në këtë aspekt? Ne jemi falendërues Kuvendit Komunal të Ferizajt dhe gjithë asamblezët dhe gjitha partitë politike cilët kanë aprovuar strategjinë dhe planin e veprimit për personat me aftësi kufizuar në komunën e Ferizajt. Plan ky i cili ndër vete do të ketë edhe punësimin e personave me aftësi kufizuar dhe një ndërgjegjësim më i madh i komunës. Megjithë përveç kësaj, ne jemi falendërues gjithashtu komunës së Ferizajt, e cila pikërisht këtë premte ka ndarë edhe një parcelë e cila do të ndikon shumë në të ardhmen që personat me aftësi kufizuar përpas se të zhvillojnë shërbimet, atje do të fillojmë të organizojmë edhe disa sera të cilat do të kyçen direkt këto persona dhe do të punojnë së bashku për një të ardhmen më të mirë. Arbër, jemi në një kënd të lodrave këtu, do të na i përshkruani pak punën e Hendikosit. Po, ne gjemi pikërisht tek biblioteka e lojrave, është vetë një qendër e cila ka bibliotekën e lojrave, ku fëmijët me aftësi të kufizuar zhvillojnë lojra të ndryshme, edhe të cilët kanë drejt i marrin lojrat në shtëpitë e tyre.
ku përmes tyre ato zhvillohen edhe aftësitë e tyre. Në qendrën e ndikosit, në qendrën e rehabilitimit që e kemi në Ferizaj, ne këtu organizojmë me stafin profesional, ku i kemi psikologën, kemi fizioterapeutën, edukatorën edhe bibliotekistin e lojrave. Në kuadër këtij shërbimi ofrohen gjitha shërbime për secilin fëmijë. Fëmija vjen i pari te psikologja, pastaj fillon te fizioterapeutja, aja ndihmon në çështje fizike, pastaj edukatora ndikon shumë në edukimin e saj dhe normalisht kandilojrave i cili është më i këndshëm edhe për fëmijët. Pra, do të jetë vetëm 30 ori për t'i kujtuar këto aktivitete, apo do që gjatë gjithë vitit t'jemi në shoqëri me personat? Handikos gjatë gjithë vitit dhe çdo ditë organizon aktivitete ndryshme, cilat kanë bëjnë direkt me fëmijët me aftësi kufizuar dhe me të rritët me aftësi kufizuar. Andaj 30 ori është ditë ndërkombëtare e cila është vendosur nga Kombët e Bashkuara në vitin 1992, me qëllimin që gjithë personat me aftësi kufizuar të jetë në ndërgjegjësim i krejt botës për këtë shoqëri. Mirë, normalisht nuk është e thonë se vetëm në aktivitetet ose vetëm ditët ndërkombëtare të organizojnë aktivitete, pasi që siç e thash më herët ndikosi çdo herë organizon vazhdimisht aktivitete ndryshme si në shkolla, si në shoqëri, si në tek qytetarët e tjerë, ku ndikon në vetëdijsimin dhe në mobilizimin e shoqërisë tonë në ndihmë dhe në përkraje përbashkët të këtyre personave. Unë të falenderoj shumë për këtë bashkëbisedim në këtë mëngjes, nëse nuk keni përshtuar diçka tjetër, unë edhe njëherë ju falenderoj dhe uroj që punët të shkojnë ashtu siç e keni planifikuar. Ju falenderoj shumë për hapësirën që kemi dhënë kësaj dite dhe jemi një pritur çdo herë. Falenderoj shumë. Studio pra linja për ju. Patjetër drejtor, faleminderit për intervistën që solli për shikuesit tanë. Ne po vazhdojmë. E pam Garbri e cekë që prindrit në shumicën e rasteve ndoshta jo, por kanë turp në disa raste që të dërgojnë fëmijët kur i kanë me aftësi të kufizuar në qendra të specializuara si në Hendekos ose në vendet e tjera. A përfshit këtu edhe edukimi dhe trajnimi i prindërve se si të qasen këtyre rasteve? Patjetër, një komponent mjaft e rëndësishme e projektit tonë ka qenë edhe përfshirja e prindërve, e cila nënkupton zhvillimin e shkaftësive të prindërve që të miren me fëmijët me aftësi të kufizuara, sepse fëmijët me aftësi të kufizuara kërkojnë mbështetje gjatë gjithë kohës dhe prindrit janë ata kujdestarët primar, kështu që ne kemi bërë mjaft trajnime të ndryshme për prindrit në mënyrë që ata të ndihen më kompetent që të ndihmojnë fëmijët e tyre, në të njëjtën kohë kemi fuqizuar që të avokojnë dhe të lobojnë për drejtat e fëmijëve të tyre. Situata që përmendi Arbri sigurisht që ka qenë, domethënë dhe mund të jetë ende në raste prezente, mirë po shohim një ndryshim mjaft të madh. Po mendoj që është një reagim normal, sepse në qoftë se ka një stigmë të madhe në shoqëri, atëherë normalisht që prindi heziton, domethënë të sjellë fëmijën në qendër ose të merr shërbime, mirë po kjo thash që ka ndryshuar mjaft shumë, qoftë përmes kampanjave të ndryshme, qoftë përmes këtyre domethënë aktiviteteve që po ofrojnë për prind. Mirë po prindrit janë në një situatë mjaft të vështirë, domethënë përpos që fëmijët hasin në vështirësi, janë edhe prindrit ata që me të vërtet ballafaqohen me mjaft shumë sfida në momentin që kuptojnë që fëmija e tyre ka, domethënë, një diagnozë të caktuar, ka një aftësi të kufizuar, jeta e tyre sigurisht që ndryshon edhe ka nevojë për ofrim të shërbimeve dhe për vetë prindrit, domethënë që ata të mrinë të ballafaqohen më mirë me këtë situatë dhe të jenë më të fortë për të ofruar mbështetjen për fëmijën e tyre. Kështu që ne ofrojmë edhe këshillime, domethënë këshillime të ndryshme, këshillime psikologjike, kemi formuar grupe të vetëndihmës ku prindrit i ndihmojnë njëri tjetrit dhe domethënë kemi arritur që prindrit të forcohen pak më shumë. Si qëndrojmë në aspektin ligjor, çka mund të presim prindrit në aspektin ligjor, shteti çka mund t'i ofroj në aspektin e përmbushjes së shërbimit të ofrimit, në aspektin e drejtave të fëmijëve, çastin e edukim, shëndetësi, gjitha që diskutuam, po në aspektin ligjor si qëndrojmë? Në aspektin ligjor e dim që në të gjitha fusha qëndrojmë mirë, domethënë vështirësitë po hasen në momentin e implementimit të këtyre domethënë aspekteve ligjore, sepse janë kosto financiare dhe ne si shtet domethënë kemi vështirësi në të gjitha fushat dhe sidomos në këtë, domethënë që të ofrohen shërbime cilësore, pra mungohen mjete financiare, kështu që deri tash ka mbetë më shumë në rolin e organizatave të ndryshme jo qeveritare që të ofrohen shërbime.
Bleta, ne e diskutuam pak çështjen e barierave fizike, qasjes për shembull me karroca ose të tjera, por nuk e diskutuam edhe një tjetër qasje në nyjet sanitare në shkolla dhe institucione publike, po flasim për të gjitha. Nuk ka shumë nyjet sanitare të cilat janë të dedikuara për personat me aftësi të kufizuara, për plegjikët, paraplegjikët, cilët lëvizin me karrocë. Çfarë po bëhet në këtë drejtim, a është kërkuar që spakun ato ku ka fëmijë më shumë të ketë qasje më të lehtë? Për shembull në shkolla dhe në institucionet e tjera. Ne tani jemi duke punuar, domethënë me Ministrinë e Arsimit, që të bëhet formula e buxhetimit për shkolla varësisht nga numri i fëmijëve me aftësi të kufizuara. Domethënë shkollat të cilat kanë numër më të madh të fëmijëve me aftësi të kufizuara të përfitojnë mjete më shumë. Dhe në bazë të kësaj atëre të rregullohen të gjitha kushtet. Ato mjete sigurisht do të shfrytëzohen për dobi të fëmijëve me aftësi të kufizuara, jo të shfrytëzohen për nevojë tjera. Atë është ideja. Kështu që po shpresojmë që domethënë pasi të rregullohet ky aspekt dhe të dihet që të ndahen mjetet aty ku ka nevojë, atëherë do të ketë parasysh dhe do të rregullohen edhe aspektet sanitare, sepse e dim që domethënë situata aktuale nuk është shumë e mirë. E kënaqshme edhe për fëmijët e tjerë, jo vetëm për fëmijët me aftësi të kufizuara. Bleta, në fund, çfarë do t'ju kishe thënë prindërve, shoqërisë, fëmijëve, si t'i qasen njëri tjetrit, sidomos kësaj kategorie kaq të ndritshme, fëmijëve me aftësi të kufizuara, si t'i qasen dhe mos t'i stigmatizojnë. Si në rrugë edhe në shkollë, por edhe në institucione tjera. Atëherë fëmijët me aftësi të kufizuara janë të barabartë me të gjithë fëmijët e tjerë, të duhet të trajtohen si të tillë. Domethënë kërkojnë nga secili prej neve që të jemi më këmbgulës në respektimin e të drejtave të fëmijëve dhe në kërkimin që këto të drejta të realizohen në të gjitha fushat dhe fëmijët të përfshihen, domethënë të jenë të integruar në shoqëri. Pra të largohen të gjitha barrierat që ne i kemi ose mjedisore ose shoqërore. Po, atëherë Bleta, unë të falenderoj dhe të dëshiroj punë të mbarë sot në këtë ditë për aktivitetin që i keni. Dhe kjo ishte tëra, besoj që s'ke diçka për të shtuar. Faleminderit shumë për ftesën, ishte kënaqësi. Atëherë të nderuar shikues, kjo ishte tëra për këtë pjesë ku diskutuam për ofrimin e shërbimeve më cilësore për fëmijët me aftësi të kufizuara. Qëndroni me ne, pas pak janë lajmet.